Tashi këta po thonë, duke mashtruar Bill Gatesi, ka dalë ka bërë një libër tashi, libri i dytë që ka bërë në këto 2 vjet. Një ka për ngrohe globale atë të parin, këtë të dytin e ka për, do më dhe në qofë se do të dëgjoni, qa kam plan këta të bëjnë dhe që duhet bërë e kunder të atyre, duhet dëgjoni kryesisht dy njerëz, Bill Gatesi një, dhe këtë OFM këti Klaus Schwabit që mblidhe në Zvicër në Davos në muajnë janar. Këta të dy të regojnë në hartën e rrugës se si është bërë plani i gogëve dhe magogëve i hibridëve, se këta janë hibridë, ose të nështruar nga hibridët që mund të jetë më lartë edhe që ne nuk i njojmë, të cilët i mbajnë këta në kontrol dhe si shenjë për ullje, këta mbajnë maskën ndaj tyre. Ajo është vetë se një shenjë sklavërie, një shenjë për ullje në nështrimi ndaj rasës e reptilianëve të cilët presin që të marrin në kontrol si përfaqen e tokës, në qovë se do realizojnë këtë plan të madh që ata kanë dhe në vitin 2030. Bill Gatesi thotë kështu në librin e vetë, duhet të ngrejmë, thot, një grup shkencëtarësh, të cilët mund të mos jenë më shumë se 3.000 veta, Po. që do punojnë për këta agendë të këtyre, nga ana teknike dhe profesionale dhe shkencore, gjoja në drejtim të shëndetit të njerëzve, po në faktë për të luftuar shëndetin e njerëzve. Edhe këto lloj emisione që ne po bëjmë sot, mundet për 5-6 muaj mund të mos i bëjmë dot më ndora, sepse do vendosen diktaturë e madhe kundër fjalës së lirë, nuk do na lejojnë më që ne të flasim. Prandaj njerëzit duhet t'i dëgjojnë në këto, të dëgjojnë dhe të tjera, dhe të fillojnë të arsyetojnë dhe mos thonë që në fillim e çfarë thotë ky. Po t'i nështrojnë një logjikë dhe të thonë dalë njerëz. Edhe mundësisht këtë video që po bim ne, ta përapin në gjurë Shqipe, ta dëgjojnë sa më shumë Shqiptarë që të reagojnë në momentin e duhur. Këta ta shi, Bill Gatesi thot këshu, qeveritë e popujve të ndryshëm, thot, nuk janë shumë të prirur për të marrë masat të mëdha shtënguese për të shpëtuar nga Covid-i. Pra ndaj, thot, kontrolin e masave që do marrë në çdo qeveri, duhet a marrë o bësheja me njerëzit e saj, thot, e cila duhet të... Këta njerëzit e saj që duhet të shkojnë për shembull në çdo shtet të pavarur, sovran, t'ia lëshojnë sovranitetin o bësheja për të shpëtuar gjoja nga pandemia që thonë ata, në fakt është plandemi e organizuar prej tyre. Dhe ata thonë, ashtu si në vitet 2020-2030 që kombinuan gripin spanjoll që vradi 100 milion njerëz, dhe bashkë me urinë, me rënjen e bursës e New Yorkut në 29, me shkatrimin e nga ana financiare, me superinflacionin e shkatuar në Gjermaninë e mundur pas luftës së parë botërore, dhe krizat e mëdha të uris të shkatuara nga Stalini me Holodomorin në Ukrainë, ku mendohet që kam vdekur 30, jo, 7 deri 10 milion veta, në fakt. Dhe këta duan të bëjnë një kombinim tashi në përmjet elmimit me Covid, të vazhdojnë, mund të reaktivizojnë helme të ndryshme në përmjet vakcinave që do futin tashi të tretës, të katërës, ato mund të përshpejtojnë procesin e elmimit të njerëzve. Me këto masat, me këto mënyrat dhe rrugët që kam përdorur dhe tashit cilat i shpjeguam ne më përpara, me rrugët të tjera të reja, se të mende e tyre vazhdimisht tjelë dhe përpunon në qovë se kjo teoria e konspiracion të tashun, që këta dimojnë me teknologji nga këto rasat armike të njeriu, këta do përpiqen dhe në përmet mas media, që të janë gazetarë dhe mas media që nuk u lumtojnë dhe nuk ju tregojnë njerëzve të vërtetën, sepse e dini që atyre do të shkatrohesh dhe do mbeteshin në fokus të goditjes të qeverive. Këta do përhapin panik edhe nga ignoranca, po edhe nga duke që në
shërbëtor të këto mass mediat e mëdha të qeverive dhe të qeverisë botërore të globalistëve. Këta do përapin, si që kam përapur deri të ashtë teror, duke zmaduar të keqen edhe duke influencuar se si duhet të veproj njerëzit. Në kini pare që dhe sot që s'ka asë një rezik nga Covid-i dhe masat shtrënguse janë nequr në lidhje për shembu me maskat, shikon Covid-iot sa të duash në përrugë që mbajnë maska, akoma televizionet thonë ka kaq të smurë nga Covid-i, kaq të ishim, po ka renë, ka renje. Po atje ku bëhet lufta në Ukrajinë, që s'ka atë maska populata, asgjë, vetëm ai del në njëra i Zelenski, kur ta kom t'i ke del me maska. Pse del me maska i Zelenski? Sepse ai është i linjës këtyre i Covidit dhe ndjek linjat e globalistëve dhe të agendës botërore.